tega studenta Ardungat Kateranët atë dhe utë ishtuhen numërit të banorve të kryqytetit çdo vit të ri shkollor. Dhe kanë ata një qytet të tyre brënda kryqytetit. Banorët e ti mbeten gjithmon të rinj, 20 vjeçar, dhe qyteti tyre gjithmon i ri. Mëngjesi edhe në qytetin ton nisme veprimet e para të përditshme që për ndonjërin nga ne kërkon një kohë pak më të gjatë. Të dashur student, mirë mëngjes. Po japim muzikë të lehtë. Ka mes nesh një gas dhe një humor të natyrshëm, që vijnë nga lidhja e ngushtë me njëri tjetrin. Ne jemi katër shoqe, unë, Terezina, Lumja dhe Mimoza. Veç dëshirës për studim, në bashkon edhe diçka tjetër, dashuria për artin dhe sportin. Përballë konviktit tonë janë djemë të inxhinierisë. Ata e mbajnë dritën ndezur deri vonë, sepse kanë shumë punë me projektet, megjithëse të gjitha degët dhe specialitetet kanë vështirësitë e tyre. Ja edhe studenti fizikës Hyseni, tek ecën me nxitim në mëngjes me shoqen e kursit, diçka sqaron për mësimet e ditës. Qyteti studenti hodhi shtat në vitet e partis, po e ti e quajtja të qytes ëndrash, qytes dritash. Universiteti ynë ka mbi 40 degë dhe specialitete, që nga degët e gjuhëve të huaja, deri te degët më të reja, që i bën të nevojshme zhvillimi vrushëm i vendit tonë. Në shtresa të ndryshme të nëntokës. Lidhur me këtë çështje, siç e kemi parë dhe në mësimin e kaluar, rëndësitë jashtëzakonshme kanë daltat e çmimit, do të thënë zgjedhja e llojit dhe tipeve të daltave. Numri i studentëve tek ne vjen gjithnjë në rritje. Gjatë 5 vjeçarit të 7, vetëm numri i studentëve të universitetit do të rritet rreth 70%. Comment Guy de Maupassant a réussi à mettre en évidence la routine d'un bureaucrate à travers la description de la vie et du travail de monsieur Caravan? Oui, c'est par la satire que Maupassant avait critiqué le type du bureaucrate parisien de son temps par l'intermédiaire de son personnage principal qui était M. Caravan. E drita e studimit shoqërohet me të gjitha kushtet për ta zbatuar faktikisht atë. 80% e ne studentëve jetojmë në konvikt. Ska asnjë student jo banues në Tiranë që të mos jetë i siguruar me banesë në konvikt. Në bazë të vendimit të qeverisë, konvikti tek ne është falas. Qytetiza është e heshtur në këto orë të mëngjesit, sepse studentët janë në mësim.
Po Jovani, studenti i gjeologji menirave, përse është akoma këtu? Sot ai është pak i sëmurë. Mjeku, mbasi shikon të dhënat shëndetësore të shënuara në kartelën personale, e viziton dhe jep këshillat për katëse shëndetësore. Jo vetëm vizita mjekësore, por edhe barnat për ne studentët janë falas. Në qytetin ton gjenden të gjitha objektet e shërbimit shëndetësor dhe komunal. Shërbimi për mbajtjen e konvikteve, mencave, objekteve social-kulturore apo ato komunale përballohen me shpenzimet e shtetit. Ne studentët nuk kemi asnjë detyrim. Edhe ushqimi është i siguruar, edhe me kosto të ulët, vetëm 8 lekë në ditë. Një pjesë e mirë nga ne marrin bursë nga shteti në bazë të një kriteri të caktuar ekonomik. Edhe mbas orëve të leksioneve, vazhdon jeta e bukur kolektive, por e përbashkëta e ditëve studenteske, mbetet studimi. Çdo kat në konviktet tona ka dhomë studimi, veç sallave të tjera në pallatin studenti, në bibliotekat e universitetit, apo edhe ambienteve të tjera të studimit në kryeqytet. Për të përgatitur sa më mirë nga ana ideologjike dhe profesionale, ne kemi në dispozicion një literaturë të pasur politike, tekniko-shkencore dhe artistike, në gjuhën amtare dhe në gjuhë të huaja. Tekstet për ne shiten me çmime shumë të ulta. Për një vit shkollor, ato kushtojnë 60 deri 70 lekë. Edhe institucionet kërkimore shkencore, ato të projektimit, zyra teknologjike, katedrat e ndryshme, na vinë ndihmë neve studentëve në orët e mbasdites me